zoti zor je kon. Ushton moli e gjemon toka, bol ke mo mos duron Kosova. Ushton moli e gjemon toka, erdi dita po fiton Kosova. Njëm zoni i vetë venitosjes, njëm zoni e jehuar kushtrimi, sot o kur na duhet ndryshimi. Njëm zoni e jehuar kushtrimi, sot o kur na duhet albini. Ushton moli e gjemon toka, bol ke mo mos duron Kosova. Ushton molet e gjemon toka, erdi dita, erdi dita, po fiton Kosova. Bravo, bravo. Bravo. A muimi komentue? Po mre, hajde. Mas pari, është mirë se kjo kombo për vendosin, së është plagiatur. A, këtë melodi... Plagiatur, është da? Absolut, këtë din. A, kjo melodi është Dida Qela Kovaci, që jo këndu në Joe Koster, parës në shku në Amerikë. Pas një vjetë, do më honi vendosja. Po këta për me vjetë, thajtë. Ta, e që është korupciana të kongo? Kjo është, kjo e denë melodi, është Dida Qela Kovaci, në që se zgaboj ose e Salimonit, ati kush piktu në rapsot dhe dhe rrët, e ka kënu në Gjero Koster, një kongë që është, kjo është komplet... Djebë dhe Shqipës. E denë. E kanë djetë të unë. Tjetra? Tjetra, du më madhoni për më temë. Kur delë, që Albini ka vjedhë 1.30 milion në Shqipët Rëmës, kim ma kënu një kongë, unë të pagunë. Se këngëtarët marën parën, është këtë zanat, kur të vendosë prokuroria, unë e të keme po pazar, kur të vendosë prokuroria del publikisht, se Albin Kurti me atë bërisha e në ata, i kanë vjedhë 30 milion parë të uatë. Jotë, mi atë nësë kom dërë, kom bolë, mi kanë vjedhë do, për ty ti kanë vjedhë, kanë lënë kesë, minë tu. Ma shumë se 30 milion, i kanë vjedhë parë të thata, atër ti kimi kënu një kongë, kondra ti, me qëtë melodi. Vjetë një di ke marrë më hunë që tonë, e kimi kënu një kongë, se një gamë mu, ta kanë vjedhë, unë e kom pasë shokë tonë, shumice. Po këta, pronto, për mi vjedhë 30 milion, ho, qajën kapënë me veti grushta, e to re, e to sha, e shtynjo, e për shtynjo, vjedhë këtu pak, e mërë ja kitë ndërë, një në prishnë me veti, ja kapësin.